me librin, sepse libri ushtrimet praktike për fëmijët me nevoja të veçanta është produkti punës time të drejt për drejt si implementuese punës terapeutike me fëmijët me autizëm, po me kalimin e kohës kjo pasta është zgjerur shtë profilizu dhe kemi ndjek edhe dimenzionat e tjera, edhe fëmijë që kanë marë diagnozat të ndryshme dhe fëmijë që kanë pas aftësi dhe talentet të veçanta, pra ndaj dhe librin e kemi titullu si një nevoje veçant, pra një nevoj për të mbështetur me materiale ekstra konkretizuse në mungesën e materialeve pedagogike në institucionet tona parafilore dhe arsimore, pra puna ime lidhet direkt me fëmijët. Direkt me fëmijët, tani sa vite bëhen që jeni pjesë, le themi, këti rrugë, kësaj kategorie dhe këti rrugë timi po? Pjesë mund të themi që unë kam filluar nga viti 2011, 2012 aty, kemi sa i bia afro 2-13 vite në këtë fush dhe se cili faqe e librit përmban një histori në vete, përmban një flet pune, një kujtim të bukur që na kanë lënë sesionet terapeutike, duke të ndu në këtë formë dhe të ulim stigmën drejt para gjukimeve që mujnë me i drejtu tek personat me nevojat veçanta, sepse jam pikrisht ata që gjatë këti rukëtimi tem kanë mësu mu gjonat e mrekullushme dhe kanë përfitu sigurisht nga mbështetja psikologjike që ne jemi unë dhe i gjithë stafi sigurisht jemi mundu të adhurojmë. Thot, po e cikë pikresht këto 62 faqe punuese, sepse janë përzgjedh me një qëllim, duke qenë se nga gjithë këto vite kuptohet që ne kemi bërë një numër të madhë të ushtrimeve të ndryshme që kam provu me ndihmu fëmiju në fusha të ndryshme zhvillimore, varsisht diagnozës, vështirësis, apo ngecjes që e ka përjetu fëmiju në një fazë të caktune të zhvillimit të ti, shqetësimin që ka drejtu edukatori apo shqetësimin cilin e ka manifestu prindi edhe observimi direkt cilljeve që na i kemi po. Kjo në nënkuptojnë që kjo liber e përmban vetëm një segment, e përmban segmentin e fushës akademike, pra tendencën që me mbjell të këfëmiu dashurin ndaj libri të dashurin ndaj fushës akademike, pra rjedhimi është i bje që është një liber i cili është i përshtatshëm të punohet, të jetë në duart atyre fëmijët që tashmë kanë përfundu me sesionet implementuese individuale dhe janë duke të ndua apo duke u përgatitur se një fasë përgatitore për të ndjekur mësime, qoftë në kurset individuale shtesë, apo qoftë në sistemin arsimor në shkolla speciale, apo në shkollat e rregullta. Kjo pranon kuptojnë që është shumë i përshtatshëm që të punohet nga prindrit që janë ata pika kyqë, ai kriteri kyqë i suksesit të një fëmiu që si do qoftë zhvillimi ti, po më pastaj edhe i edukatorëve, sepse në munges të një materiali direkt, ata ndjekin një kurikul arsimore për fëmijët që ndjekin atë që e qumë maherët atë zhvillimin të peka, po zhvillimin standart, dhe normalisht ka linë nevoja që ta kemi një liber i cili promovan shkasit unikale dhe potencialin që mundot me pas, se cili fëmi varsish diagnozës edhe vështirësis që në një moment sa këtu në gjatë ju dhe së rritjes është duke përjetu. Mirë, me sa po kuptoj, është libër i veçantë i cili nuk është